Pas 2-3 ditaj ullet e kanë, thot shabona që i hargjova, që i gjujta. Kjo është si që është i bakshishi, ose mënyrë se si kanë fitu të tjerët ma shumë, është se kanë bo budalaki, dënime, thjesht budalaki, do të thot dënime të cilat në jetën e përdishme nuk ishe me i bo, sfidat të cilat në jetën e përdishme nuk ishe me i bo, po i bojnë gjithmonë të pas parësysh që njështë jenë ata që gjuin dhurata dhe që japin bakshishe, ata janë gjithmonë të tetëshëm me të pa ty të raposht ose të pa kundështarin të raposht të tjetja. Këtë në varët se qka ofronë atë. E tash, disa pëse kanë dhez edhe me shumë amara mense, e kanë përkosisht, se gjithë shka bëhet bajat, po të regoj, unë edhe vetë kërë marë pjesën këto lojrat e TikTokut, mundona gjithmonë me ndryshu njës, një avë rri me dikën tjetër që më duket atraktiv, po diku shpenzohesh, më abet ose lojna me ta. Që me qenë është ta ma atraktiv, edhe për audiencën këtë rrasë. Sepse ti ki me qenë atraktiv ish për 2-3 ditë. O, pro më kanë lujtë valoni me këta, mirë, ta shojmë edhe sonte, edhe sonte dikur haqohesh. Mesatarisht, po më bëndoj për këta tiktokirat e regullë, që janë i marrën dikur rrëth 200 dolarë në ditë, që bojnë 5-6 mirë, që është një rogë normale për përjashtë, se tash TikTok-i është ndërkomtare dhe nuk mund është më thonë, au, është rogë e madhe për Kosovë. Mund të më konë, po shumica TikTok-jave janë edhe që jetojnë Shqipëni, jetojnë në Evropë, në shtetet jashtë me të Europës, po. Edhe zakonisht të tregojnë shmimin se sa i del në dolar, aja dhe sa të kthehet PayPal në euro, e kanë një farë përqindje që e vlerësojnë ndryshe ata, e dhe sa dalin plus tatimet që kanë mi pagu në fund, ajo... Prapë se prapë, du me thonë, nuk pak ma pak se sa që të kanë thonë. Në fillim ka qenë, unë tri aftë e pari ku marë dikur rrëdhë 12.000 dolar, rrëdhë 10.000 euro për 20 dit, ato parë cilat e kum dekleu që i kum dërgu për fondin e sigurisë Kosovës, ndërsa ta shëtutje kur futem, përshka kohës lirë kështu, janë i mojë bugjetit televizionit. Po, a mujtë e mojë mi bo 12.000 dolar për shambull? Jo, nuk mund është mi bo ato, mund është një natë me i fitu për herë vjetë dikur gjunë shumë, po jo, mesatarisht Kalzova është 5-6.000 që mund është me i marë, me kohën cilën e kalejone. Ato i kom lidhë me PayPal i drejten, në konto të televizionit, dhe une po mendoj që për mes prezencës teme në rjetët sociale, pak janë i mojë një bugjet televizionit. Jo, gogja në time. Edhe bugjetit Kosovës, mendoj që për TikToku të tjerë që ka po nxerë nxesë, une e paguajtë atë. Bravo, wow. Ardiza, përsa po të pengon ty, realisht kjo qasja e babit në TikTok, edhe komentet,